Kriptovalutave, tash ju tregojmë dhe çka janë kriptovalutat për gjithë ata që nuk e din. Po, Graniti ka punu shumë në punim të webfaqeve, ka punu në marketing, në zhvillim të softverave dhe ka qenë shumë i mirë në atë punë, po tash po angazhohet ma shumë me kriptovaluta, apo jo, Granit? Që ashtu është ki? Që sa e ke fillu? Më ka interesu 2013, po 2014-2015 këmë bo pak mining, po 2015-2016 e këmë i njeru pak se u ka në arsyje që s'ma ka marrë mene që këta e ka prik sistemin bankarë dhe financiarë, këmë thonë që kjo është indetu mëtje dhe s'ma mene që kanë me shku shumë shpejt. Dhe në kriptovalutat kam fillu që këtë dekadën e fundit, pra, kam fillu edhe, e përmendi Granit edhe një fjallë mining, është, dhe më thonë, si mining i bjën si nxerje dzeheve, po është një loj fitimi i tollave që një ko krejtë gati bleshin kompjuterat fort dhe të fuqishëm që me bo firma që i thëshin, për me bo mining, dhe më thonë që me shkëmbimin e kriptovalutave me fitu tolla. I bjën qështu diçka, se po dojmë tash me spjegu është pak shtirë. Nëse ti mua dërgoni bitcoin, e këta majnirat e majnojnë, e marrën transakcionin, e verifikojnë ty dhe mu, e bartin edhe e enkriptojnë gjatë rrugës që më smu hek, edhe ata tani gjatë fi që na e paguina, shpërndohet një demokratikë. Ok, dhe më thonë, gjdo transakcion pagut, se kjo nuk funksionan, bitcoin dhe më thonë, funksionan si banka, që është një bank që e merë... Nuk është e centralizume, është e decentralizume, ku majnirat e kryin punën e transakcionit. Ok. Të më thënë edhe marin në tolla për shërbime... Që na e paguina sa të fi për shamull 2 dolar, 3 dolar të shumës, 0.25% të shumës që ma kje dërguti, të ne ndodhë një demokratike që ata që kanë bërë pjesë, që kanë verifiku që atë transakcion. Në fillim kjo pasi një kërcënim ndaj sistemit financiar, ndaj bankave, ndaj thesareve të shtetit, dhe gjitha atos, pasi që krejt o dalë në dur të njerëzve, edhe në dur të një sistemi, dhe më thonë, kogjatë sigur, relativisht kogjatë sigur, në vërtet? Shumë e sigur. Shumë e sigur, edhe të kota në transakcione, pra, njerëz kanë shërby si administrator, dhe më thonë, ki pas shumë administrator, si Wikipedia, për shumë, që është enciklopedi që kontribuojnë njerëz. I ka shkatru shumë enciklopedi që kanë qenë me pare për abonime mujore se vjetore. Edhe tash e keni Wikipedia që është shumë e sakte di që plot njerëz thojnë nuk është e sakte se njerëz vetë kontribuojnë, po ka qasi mënyra të monitorimit prej njerëzve peer review që i quim na, pe njerëzve që din për ato informata dhe qasi mënyra të mira të funksionimit që shumica, një shumice madhe artikujve në Wikipedia janë shumë super sakte. E ka në ta dhe mrapa një AI cilin i merë metatext që i thujnë ana që i krasën që shkrimi që e ka uploadu dikush, a është të vërdita jo. Okej, të më thonë është një tashtë, për më duhet mi këthy se inteligencë artificiale, për duhet mi përkëthy shumë në gjuhën Shqipe pasi që puna që e për në Graniti të në kone ka fjallori në gjuhën angleze, kështë që e ka pak shti më shprej në vëzë Shqipe se shumë terme, të më thonë njën terme, si doktorat që kanë latinishtën për terme të tëre, njëjtë mënyrë dhe kur mereni me teknologjim të informacionit, shumica termeve jënë në gjuhën angleze. Bitcoini, një dul Bitcoini, dulën plët tjera, e umbush, pat plët investime, pat shpërthim edhe në vitin 2017, edhe krejtja nesën me full për të, si të hypë Bitcoini, që edhe na tash po fullim, se ka hypë shumë, si të hypë Bitcoini, krejtja nisi me full për të, kom dhe gju storje, ko gjatë këshia në 2017, në dëmëdhën ku njëst i kanë shti edhe tjertë me investu, i kanë shti me shi të sane, me investu të një euro te për kesh. Në 2017 në paracit një platform BitConnect, të cilën shumë njëst nuk e kanë ditë, kanë menu që dhe ajo është Bitcoin. Okej, se dhe ta e pas kanë gjetë njërën me bo... E kanë bo një valë ponzi skime... Si skim piramidale, apo? Po, skim piramidale, po ku ti e ke... e ke transferu Bitcoinin në adres të tëne, edhe dëmonë ata kam pas qasë në atë adres, edhe dikon terms and conditions nuk e kanë definu që kërë ti e ke hopë qatë logari ose kërë e ke instalu qatë wallet, e kanë definu që pa ma parasuj qatë dhe që ndodhë, këto fondet e tuja që ju i keni depozitu, që keni marë BitConnect token, nuk jepim na përgjithsi. A, okej, dhe më thonë se kanë lezu të amon atë marveshje, që jam në accept. Qashtë.
prej anekdotave, do më thonë, se njërive të uja anekdotare, do më thonë, prej qka ki njëti, sa e ki pa, që ka pas humjet matë maja që kanë qenë në BitConnect në 2017? Në BitConnect në zgaboj... Në person që e një që ka pas shumë humje? 56 miliard humbja totale. Totale më botë, 56 miliard. Në ashta ka shku dhe një 156, po 56 miliard në kanë të fundit, se se këmë për cilë, se në të kuën këmë boshirë që ajo është një ponzi skim e ndërtume në... Po, skim për ndërtume në blockchain. E kështu Kosova, këmë dëgju për nëjku i sa ka humë mas shumë te? Këmë dëgju për e njerëzë që kanë humë, po shumë e mbalojmë karë kësë me pyse. A po, ha? Këmë dëgju për shumë, dëmë thënë 20-30.000, dëmë thënë që e kanë shtit dikon tjetër me investu, dëmë thënë që është edhe ma kësë, dëmë thënë kër i fut të hollat e tua është ndryshe, kër e shten dikon edhe e bind me shtit diqka e me investu, atër është humbje shumë, shumë ma e madhe. Bitcoini, për u rrit tash, u dyfishu prej filimit djetorit, u bo 14.000 një bitcoin, dëmë thënë, kjo është si pare, dëmë thënë, një monedhë, pequj monedhë, valutë, kriptovalutë, pasi është valutë elektronike, fillimisht ka fillu për me mujtë me bo transakcionet, më shefta fillim kërë e pa të fillu pëse me pagu senen, vefashe, mos mu di qka e të bleje dhe gjitha këto, për ta shu bo shume besushme dhe kam fillu edhe institucione me investu në të, edhe që ka pëndon në dryshe për 2017-ës edhe për i rritjeve tjera është që plët vefashe, dhe më thëmë pëgjen, plët analista që përthojnë që nuk është që ka me zhdrypshëm. Dhe më thëmë nëse ka me zbrit disa mi dolar, prapë se prapë në fa gjatë, që dhe mësë në gjysëmë në vitit këti viti, dhe në vitin 2025 ka me pas shumë fëshim. Pse e pëndodhë këtë dushim, që pi besojnë qasë shumë bitcoinit? Në gritin asënë se këmë para po që kam e shku kasë shumë, në kom e nuk që dikon 28.000-29.000 dolar ka më nalë, po nuk o nalë, ka filluaj fad më ndërtu të njerës që do të me blej bitcoin se përna i koha edhe aje përshkën shumë nalë. Mule. Po edhe është të vërtit, transakcionet më shefta kanë bu si me dolar edhe me kryptovaluta, po kjo e ka qatë besushmërin që nuk e ka një middleman që më nëpën të ano një dërmesus, nuk e ka një bank qëndërore që më nëpën të ndalu, po këta i thojnë peer-to-peer cash, që i vjen, unë e ty të ajep qatë vlerën e një bitcoin, e ty të vjen një bitcoin manirat dhe që kënë transakcionin e sënë të ndalojnë, edhe ti ki drejt me atë bitcoin kënë e dushmi ashtë përndo. Tash që të kohën e fundit u rritë se edhe disa aksione që kanë pas humbje gjatë kohës pandemis, e kanë pas i potencial që kryptoja nuk ka të bëj me ekonomi, edhe për me nëzirë humbje... Êshtë pavarur për levizjeve në tregun financiarë. Edhe për me nëzirë humbje që i kanë pas në tregjet financiare, për shambull, për marrë shambull një biznesmen në Amerikë, i ka futë në 2017 në 10 milion, në 2019 në 20 i kanë metë 4 milion e gjysë, 5 milion, kujdin, edhe visijat që ju kanë një pëshila... Në shpetua ato 4 milion. Po, ju kanë një pëshila ka onë... Po e në ta maj mirë, është ashtë për me investu, është në bitcoin, se kjo është kështu shushtu, edhe kuën kur ka ra, besa të cikë, ma që cënë, kuën kur ka ra në 6.000 dolar, shumë institucionin në futë. 4.000 dhe 6.000 dolar ju në futë shumë institucione edhe shumë banka kanë blenat shumë. Dhe se në këto punën e stoqeve në tregje financiare është ideja që me ble kur është shmimi ullë edhe me shqit kur është shmimi nëllë. Dhe më thënë me parashiku me shqit që s'ka murit më shmimi që atër i shesin dhe më thënë edhe fiton shumë. Që kjo është e pika që këta kanë para po, pa më nej, nuk o para po kënë ngritë e 4.000 dolar, po ma mërmene që tash ndërtohet që e pika e shqitës 14.000 dolar, ku ata dhëtë me dalë me përfitime, mi këthy investimet ku i kanë marrë të investitorët, mi au knaqë bëgjetin me t'holla. Mirë, tash, a është e letë, a është i letë investimi, për dikon që se kuptonë shumë mirë kompjuterin nëse këto pajiset, pasi që krejtë sanet i keni në kompjuter bilet diko dëgjova që nëse e hupë passwordin, ose nëse e hupë atë kodin, atër mundën me t'hupë krejtë hollat, do më thonë nëse nuk e ki në mjërë fizike. Zdo investim që e bënd tash është pak maj madhë, edhe unë s'menej që duhet me blej majën, po duhet me blej pjesën poshtë. Na i thujna kështu gjakën me blej. Edhe poshtë të vërret, kur ti ki bitcoin e në wallet, ato... Në kulit. Qashtë, në falj, në kulit, këto fjallët që ti e kryen passwordin, janë 12 fjallët që dëshmiru shumë e kujdes. Për ndryshe, aty nuk ka email edhe nuk ka
një platform, nuk kjo nuk është një platform që mund të më ta restitu pasvordin, më ta dërgu një mail. Ah, okej, dëmë thënë nuk është ti si shërbime tjera që e haram pasvordin, ta që një mail e këshyri ti, po duesh me shënu dikun në letër. Kjo i bjen një, sigur ti e ke vendos një thesar me ruj dikun, edhe ke vendos me mini ven, me fut thesarin aty, me mbulu, edhe ma zdo djetëve me nëzirë, nëse ti haram venin ma aj thesar. Fete ki, sërë e gërpon këtë botën, se ka qasë shumë kombinimit fjallëve që mund është mi pas aty. Do me thonë, nuk është ideje mirë me investu kër është nalë qmimi? Unë e s'menoj personalisht është. Menoj kër vjen koha e qmimit ma poshtë. Po, normalisht. Do me thonë, kër vjen qmimi i bitcoinit edhe kër mendojnë njerëzit ose është mirë me hulumtu në Google edhe me këqyri që ka menojnë edhe ekspertat financiarë, po normalisht kër kush në këtë din sigur se me ditë sigur të menin rishim bo ma pasus se që Bezos, po është mirë me këqyri, do me thonë, kur parashikohet që me arritë pikën matë poshtme, edhe natë njërë, dhe më dhe në kërë bjenë sama poshtë që bjenë qmimi, me ble. Êshtë edhe Ethereum-i. Dhe më thënë, Bitcoin-i është një prej valutave, pareve, është këj bjenë si dolar, Ethereum-i pezojmë si euro. Êshtë edhe këj besushëm? Bitcoin-i është i pare, përndyshëm Bitcoin në ka nuk është tool dhe platform edhe nuk ka smart kontrata, ku Ethereum e ka një tool që më është me ndërtu dhe ljoj, ka dhe smart kontrata ku është automatizume, kontrata është automatizume, kur unë e te kina një kontrat marveshës, edhe na i futi, për shambull, unë i futi 10 Ethera, edhe ti futi 10 Ethera, edhe në kodë që asë e marveshës, sa e implementojmë, smart kontrata ta mërë ty një Ether ma që të mu. A, oke, të më thënë e bënë transakcionin vetë automatikisht, pëzojmë, i kemi 10 euro, 10 euro, kontrata automatikisht funksionan edhe që ashtu funksionin transakcionin. Nëse unë e kam e pagu ty diqka, ta qes një detyrë, shambo, për marë, për du me thënë ma të thjeshtë, nëse te pesën detyrën, në qa detyrë e ki qa shumë një dolarë, me marë dhe automatikisht kontrata vetë. Ti dush me shku në gjykatë, të përmbarusi, edhe përmbarusi duhet me ta bloku ty logarinë edhe me pagu paret, po kjo ka dhe më thonë automatikisht për okrytë. Këta e ka në dhe një sistem interesant që është DeFi, që i thujnë Decentralized Finance. Ok, financimi decentralizum. Ku nuk të duhet ty asë agjente asë banka për me marë një kredi edhe për me depozitu një shumë e botë njën automatike. Edhe kredia të më thonë botë njën automatike? Wow! Êshtë shumë avansume se Bitcoin e se e ka qatë mundësin. Po me kam e qenë, dëmë thonë, shumë e madhe në tardhëmën, dëmë thonë, për kej transakcionet edhe aktivitetet afariste. E vërtet, kam i zavensu shumë aktivitetet afariste financiare në botë, është i zavensu. Mënyra që shumë kompani duen me dollë me ju largu personelit që me kry një punë është sikur Bezosi kur ka investu në robotikë në vitën 2013, 2015, 2017 e ka pas të gjithë ato farë depot në mjërë të automatizume, ku dikër një që në të atë dishka mi pëntori ka ljargu pe punën, se nuk ju ka dasht ma pëntori, saj robotik ka kry punët ma mirë edhe ma sakë se pëntori, se robotit i shkruo që aja vija që ka me shku me marë qatë detyre dhe me këthy është që aja është... Do me thonë, se mu dhe Facebooku të ishta me këshu në Facebook, do me thonë, a është aktiv edhe sondajë edhe gjitha, po e shënë që ka interesim shumë të madhë për këtë temë, po do me thonë, po duke që Ethereum-i edhe kjo loj i biznesit, bërjes biznes, po duke që është e ardhme, do me thonë, është një bank, një mekanizim i tërë i interakcioneve, i regullimit, kontratave, edhe kredi paska, që në ka diçka, do me thonë, që në talmen, nuk po mëjka, dhe më thonë, me dështu se pasi që kontrolohet prej njazve, është decentralizume. Vërtetë të këta... Vajhalli për banka. Shumë developera dhe core team programera në Ethereum kam punu për që DeFi, për sistem të decentralizum të financimit. Dikojnë 2017 dhe 2018 të në kohën kam punu, 2019 në kam fillu me i publiku në për platforma të tëne, ku janë open source kodat, që më nëshë gjithkësh me auditu kodin edhe me po që ajo shumë ajote, vlera ajote, pare, për thamë edhe në, që së më në përta marë kërkësh, rruhet me një smart kontrat, ku smart kontrata ty të kontrolën gjatë kohë se ti e këthen borgjin, apë e këthen minë, se ti e këthen me regull e merë mrapa, për shambull, Ethereum-in. Okej.
shumë temë interesante, shumë temë fillë në vërtet, në vërtet që nuk i dihet fundi kur, do më thonë, qka deshte me diskutua është që Bitcoinin e Ethereumin, që në dy kriptovaluta të ndryshme, pasi Ethereumi është edhe një infrastrukturë tërë e të bërit biznes, duke që e kanë të anëmën më të mirë. Do më thonë, qka mune me nëzirë për këtuit është që nuk bërë me blej kur është shmimi mas nalti, Bitcoina. Qysh le Bitcoin, ja, e bën transfer bankor, qysh funksionan kjo, a ka dikush që mund të nga kry? Tena pak ma problem, për shambull nuk më bleje dhe me kartela bankore, po është e limitume, na për platforma në exchange, zakonisht, duhesh me verifiku exchange-in që jeti njëti përsen, kur të bëm pagesën me kartel, dhe të më përpu themni me emrin ton që e ki në kundi. Edhe me regionën, nëse e Kosovo, atër të paso. Shumë për këtyre nuk pëmujnë me blej për arsye se në fillim e qenjët e në kanë Albania dhe Serbia që su kanë ishë Kosovo. Ska qenjë Kosovo, tash është? Tash është, po. Po, mujnë me riverifiku, du të me shkru support të ati e qenjë, mujnë me blej, s'ka mujnë me blej, po shumica dhe kam blej kështo, që për shambull, dikush i ka blej 5 riga, në qëta 5 riga i ka kry transakcionet e tjerve, po tani a i ka marë reward Ethereum, në fund mujt ju ka dosh me kry një obligim, shambull me pagu rrymën, ose me pagu kredin që ka marë për ato riga, ka vendos të të pjedhete, të rruma që i kon fitu një obë dëmeshit, shambull u konë që i me 700 dolar, t'i kush e ka e pëkesh, i ka pagu obligimet, edhe kështë të kam dhe. Okej, kom dëgju që Bitcoin i funksionan pak ma ka dale, se Ethereumin dhe vëdhën, nëse dënë mi tërheqt holat, vynë një kohë gjatë, a është rezik aty, kush kam për shambull Bitcoin i shumë nalë, vendos mi tërheqt holat, që vënohet edhe mundet me rashmimi disat vynë të holat, apë qësh funksionan? Për shambull, nëse ti e shetë që je i knasë me fitim, shambull përëm 4.000 dolar që kanë djeqë qëmimi i Bitcoinit, këtë është me vendos me bo cash out, me mi tërheq pare. Momentin që bot 4.000 dolar, ti e shetë Bitcoinin për US dollar, në platformë, që ato US dollar i depozitën në shambull në Krakeni, tash është një për exchange-a që e lejën edhe IBAN transferin, që ato e konvertën për euro, atë euro e jep IBAN-in që banka këto është... Normal, është numëri logarisë bankare? Numëri logarisë bankare, po transakcione, po që ka duhet, dikush dhëtë me shku në bank me marë edhe një Swift. Swift kodi ndërtuat që e ndërlidhja, për shambull një bankës këto, me një bankës që e ka... Korespondente në Gjëvëndër ose Kujdionë, Berlina ose diqka, Zisër edhe në San Francisco. Momente që e merë Swiftin, i bënë në një logaritë e më një bjarën, parë dalën të 39 ditë, kofi. Me shumën kër i këtë rhek ti, sa ka qenë atë? Ajo është dolar, se ti dëshme konvertu. Së në qëtë një bitcoin, parashtuise bankat nuk e njojnë, endë bitcoinin, si njësti, po e njojnë vetë si vlerë, po atë vlerë ti duesh me konvertu me euro se dolar. Mirë shumë. Po, e komplikume, është mirë me gjithë dikon që i din këto gjera, nëse dëni me investu, po duhet me pas shumë kujdes. Nasë po thoi me investu, veç dështë të me ditë ma shumë për Bitcoin edhe Ethereum. Falinderit shumë, grandit, për gjitha këto informat.